Vetëm pak ditë më parë, kemi transmituar në bum shqetësimin e madh. Jo shqetësimin se duket sikur e zbus... Hallin e madh të Zotit, kujtim Rushit Sulko. E përsëris, kujtim Rushit Sulko. I cili banon në fshatin Lifaj i vjetër të Lushnjës. Halli i madh i kujtim Rushit Sulko kishte të bënte pikërisht me një shkres që ja kishte dërguar shoqëria financiare Microcredit Albania. Ama, ty më qëndro, aty më qëndro. Ku ishte që ishte debitor? Po, pa marr asnjë kredi. Ishte lë, si nuk të lë. M'fal. Ishte debitor për një kredi që kishte marr. Jo, se kishte marr. Por që Zoti kujtim Rushit Sulko nuk kishte marr kurrë kredi. Dhe imagjino për shembull të jesh mirë e bukur dhe do të vi një letër e thotë paguaj çdo kredit në orën 2 të mëngjesit, keni për të shlyer kredin. Thjesht nga burri se nuk beson ose ka marr kënë emërtim. Mirë atë, po ndodh ndonjëherë që e di kur e ke datën e kostit dhe të kujton banka me shumë dashuri. Ju kujtojmë që keni për të paguar kostin e radhës dhe ty të bie bomba. Imagjino të të vinë një shkresë pa patur fare kredit. Merr, merr. Zëre se e ke bombën në mes të shtëpisë. Ndiqeni pak Zotin, kujtim Rushit Sulko. Çifti Sulko ka 2 muaj që nuk vë gjumë në sy. Arsyeja është kjo letër e ardhur nga Microcredit, ku thuhet se çifti të të moshuarve do t'i sekuestrohen të gjitha pasuritë. Dhe arsyeja është një kredi, të cilën çifti jo vetëm që nuk e ka marrë, por këto 2 muaj është vënë në dijenit të saj. Më thanë që kjo që në spital. Po kam qenë nga qërë që më ka ardhë një kredi në Borli. Unë s'ka marrë. Pas ka tri, alë tja për gjehe. Nga më vjenë. Qëfar ju thot kjo letër që ka ardhë? Ja, thota që së kërëstoa shpia, së kërëstoa pasuria. Si e vërtetoni ju që nuk jeni njëti person që keni marrë kredi? Numri i pasaportit nuk është i barabart me atë numri që isha ti të kredia. Dhe tokë, unë nuk kam lënë pengë, 2000 metra sa ka e aty, s'kam lënë tokë pengë. Me kam mërzitë shumë. Po pse mërzitë, është ti si ke marrë ato lekë? Si ka marrë. Të pëse që ka marrë mërzitë, mëse që kisha marrë nuk mërzitë, kisha më gabim dhe të beja, dhe të laja. Personi që ka marrë kredin, ka lënë si garanci hipotekore pasurin me numër 361 fraksion 26. Ka marrë tek njësia administrative Krutje për të pyetur se kujt i takon kjo pasuri. Me ardhë vetëm për të pyetur informacion në lidhje me një pasuri, numri i pasuris 361 fraksion 26. 361-26. Harë. Po këtu si e mërë, kujtë është 361-26? Ja, ja, krye familjari. Kujtim Arif Sulko. Pra, kujtim Arif Sulko nuk ka të bëj fare me personin që unë kam në krah, Microcredit i qonë njoftim personit të gabuar. I vjen nga Microcredit një për të pagu një kredi. Zoti kujtim Sulko. Por nuk është ky person që ka marrë kredin. Ku ka me këtë kujtim? Ja pasuria. Ma thanë ata të tjerë është më. Kjo pasuri e kësi kujtimi tjetër është sekuestruar. Do me thënë, kjo pasuri nuk është e kësi kujtimi tuaj, po është e kësi kujtimi tjetër. Atere, si vinë ke kujtimi tjetër këta? A, më kujtim, më kujtosh për të mirë. Për t'i dhënë kuraj, o Zotit kujtim, qëfar i ra një riut dhe nuk e hoqi, madje përveç kurajos, duhet i qëmë dhe një psikolog Zotit kujtim, se ka traumatizuar. Por, me njerë pas emisionit, ka reaguar përfaqësuesi ligjor i shoqërisë financiare Microcredit Albania. A i tha se kishim të bënim me një gabim të postierit, me një gabim të postës. Postieri. Pra, në vënd t'ja qonte një kujtimi tjetër, ja ka quar... Na falë, Malo, se të nisëm gabim, na falë. Ndërko që nuk është kështu. Nuk e ka fajnë Malo? Nuk është fajnë postierit. Dhe faktet e arsyet sepse nuk është fajnë postës, i Malos? Na i shpjegon tani gazetarja jonë Alkita Çet.
Pas transmetimit të kronikës ku pa me fakte se Zoti Kujtim Rushit Sulko nuk ka marrë kredi, Shoqëria Financiare Mikrokredit nuk ka pranuar as të prononcohet për rastin dhe as t'i kthejë një përgjigje zyrtare emailit që ne i kemi dërguar. Jam kontaktuar në telefon nga avokati i kësaj Shoqërie Financiare i cili më ka thënë se kemi të bëjmë me një gabim njerëzor. Ndërkohë që kjo Shoqëri Financiare në asnjë moment nuk e ka telefonuar Zotin Kujtim Rushit Sulko, për t'i thënë se kemi të bëjmë me një gabim njerëzor. Kemi dyshime të arsyeshme se nuk kemi të bëjmë me një gabim njerëzor, por me një veprim i cili mund të jetë i qëllimshëm. Së pari, ju i dërgoni letrat Zotit Kujtim Rushit Sulko dhe jo Zotit Kujtim Arif Sulko. Mikrokredit ka vendosur ditëlindjen e Zotit Kujtim Rushit Sulko dhe jo të personit që ka marrë kredi. Ku dhe si arritët të gjeni të dhënat personale të Zotit Kujtim Rushit Sulko, edhe pse ky i fundit asnjëherë nuk ka marrë një kredi? Të gjitha këto pyetje që sapo kam ngritur, presim përgjigje nga ju. Kemi të bëjmë me një gabim të postierit, sepse postieri e ka dërguar shpresën aty ku ja kanë adresuar, ka patur aty adresën, dhe aty shkruan te Kujtim Rushit Sulko, apo jo. Si mundët të mernit të dhënat personale të dikuj tjetër, në këtë rast të Zotit Kujtim Rushit Sulko, dhe ti faturonit një kredi që nuk e ka marrë? Është vërtet, për të vënduar në kokë. Ani duart vjen ku të doni ju, ose këto pyetje kemi ne për Shoqërinë Financiare Mikrokredit Albania. Sigurisht që Zoti Kujtim Rushit Sulko do të çlirohet nga kjo barrë e rëndë, vetëm pasi ti shkoj ajo shkresa dhe kshu ka thënë që vetëm pasi të më vi një shkres, do bindem dhe do jemi qetë. Të më sjaroj Shoqëria Financiare Mikrokredit Albania që nuk keni asnjë detyrim ndaj nesh, kemi të bëjmë me një gabim, atë unë do të çlirohem dhe ka të drejtë, më ka të drejtë. Ja dërguan shkresën tani Shoku Fiori. Shkruaj Alketa te Mikrokredit Albania. Sot kam ardhur përsëri te Shoqëria Financiare Mikrokredit për të takuar administratorin dhe avokatin e kësaj shoqërie financiare. Desha juristin e ADS-së. Po. Jo, nuk ndodhet në momentin e zyrë, kështu që s'ka pranë në një moment të dytë. S'm ka për telefonin tjetër, më ka dalë nga fjala. Mund të flasësh pak me administratorin e Mikrokredit, dua të sjarroj diçka se s'm kthejnë përgjigjen në email. Unë kërkoj vetëm informacion. Të lutem, një përfaqësues, një jurist, administratorin këdo, i kam pulosur ato këto letra, i kam firmosur një shpjegim, dua të mund të bësh një kërkesë me shkrim, por momenti nuk ndodhet. Ose do paraqitesh për një moment të dytë. Unë do paraqitem patjetër sot, çdo ditë të javës, të muajit, të vitit, derisa të dalë dikush. Ato që firmosin to letra kanë përgjegjësi. Do kalon në një moment të dytë, të tretë sa ti takoj. Rrofsh, faleminderit. Askush nuk ka pranuar të na japë një sqarim ose një informacion në lidhje me këtë rast. Gjithsesi, ne do të vijojmë të vim përsëri këtu derisa të marrim informacionin e kërkuar. Ashtu sikur se Mikrokredit gjeti adresën e Zotit Kujtim Rushit Sulko për t'i dërguar njoftimin se është debitor, të njëjtën gjë duhet të bëj për t'i dërguar një njoftim të ri që kemi të bëjmë me një gabim njerëzor. Ashtu siç e tha dhe Alketa, në mungesë të një përgjigjeje, me shkrim nga ana e Shoqërisë Financiare Mikrokredit Albania, sigurisht që Alketa do të vazhdonte të shkonte çdo ditë të vitit pranë kësaj shoqërie financiare, derisa Kujtim Rushit Sulko të çlirohej nga kjo barrë e rëndë, nga ky hall i madh që i ka rënë. Që ja kanë faturuar. Sepse ka të gjithë të drejtat e botës të kërkoj të pajiset me një shkresë ku ti thuhet që Zoti Kujtim Rushit Sulko nuk ka asnjë detyrim financiar ndaj Shoqërisë Financiare Mikrokredit Albania. Çfarë ka ndodhur, Rosie? Çfarë ka ndodhur me aman? Hall i madh. Tmerr i madh. Tmerr i madh? Terror. Filluan të na mallkojnë dhe këta? Jo. Të lutem, janë treguar shumë të sjellshëm. Pas insistimit tonë të vazhdueshëm se Mikrokredit duhet ta pajisë qytetarin me një dokument ku vërtetohet se ky i fundit nuk është debitor, më në fund na u vënë në dispozicion informacioni i kërkuar. Kjo shoqëri financiare ka pranuar se Zoti Kujtim Rushit Sulko nuk është debitor.
herën e fundit kur isha të thashë ne do ta ndjekim të punë. Dhe ne e ndoqëm. Më ka kontaktuar juristi i mikrokredit dhe më ka thënë që është bërë një gabim. Nuk jeni ju personi që keni marrë kredi, është një person tjetër, por letra ju ka ardhur gabim. Ju falenderit shumë. Rofit, edhe të mira gjithë një i them dhe të një ofit, se në zgjith një pun, që pa ama aji, ati e një kredis, pse se beri harif, kujtim harif sulko, pa beri me datline timen, kujtim rushit sulko, datline 51-shit, aji nuk ishi datline me muan, unë jave 51-shit. Po personi tjetër që ka marrë çata tindje? Po do të jetë 60 ta. Gjithsesi ato janë tërhequr nga kjo pjesë dhe ti nuk ke asnjë lloj përgjegjësie dhe asnjë lloj detyrimi. Faleminderit, thashë jeni shumë të nderuar, shumë të respektuar. Çfarë të them unë? Që unë ika në një bar, kam qenë. Nuk lash farmaci, nuk lash sa them ty se kam them ata me kohë, po shqyr që ju e bëtë punën sa më shpejt. Kur të erdhi kredia, çfarë thoi? Thoshim që hyqë mila, na mirë di mu që hyqë mila dhe rrugës kur ikëshem, së një për qatë thush hyqë mila, vërë për nga mirë di, nga mirë di që muan, edhe hyqë mila. Që të më thënë hyqë mila? Hyqë mila, i them që që mirë një gje e mirë, një dhurat i them në ven, një dhurat, pa ishe dhurat e hidhur. Jam shumë e lirur dhe shumë faleminderit juve që na zgjidhët këtë problem. Se ne kishim një barë të rendë, kemi 3 muaj, nuk në thashin së syrë lotët nga syri. Rinit e qëtë, nuk keni asë një lojë detyrimin dhe jasë. Shumë faleminderit juve, se ne nuk në jepshin rrugë. Venin burrat atje, o pra perdhët juja banin, ne nuk në jepshin rrugë. Finalmente! Shpëtuat, ka qënë kamera fshetë! Ju ka bërë mikrokredit Albania një kamera të fshetë! Sa mirë do ishte! Por jo! Kishim të bëni me një gabim. Më në fund mund të rini i qetë zoti kujtim Rushit Sulkos, sepse debia nuk ishte juaj, ishte një tjetër kujtim Sulkos, ose më sakt e kujtim Arif Sulkos. Parësirë se shkresa ju ka ardhur, ju nuk do t'ju sekuestrohet asë shtëpia, asë pasuria, parësirë se ju keni vuajtur shumë gjatë kësaj periudhe, është koha për t'u qetësuar, është koha për t'u relaksuar, mundësisht të shkoni në plazh, të meni një psikolog, se lartë qof mund të kishtë shkuar që është janë e gjykate, do kaloj e gjykatën e shkallës së pare, e pasaj do vjen apeline, e pasaj do vjen vendimi i formës së prere, e pasaj s'kemi gërshër për ta prere, sa mirë, sa mirë që u zgjidhë, mirë po, se jo gjithmonë ka një por. Por në rastin tonë ka gjithmonë një por. Për fatë të keqë, të nuk është rasti vetëm që mikrokredit bën kamera vshenja, dërgon këshu shkresash, gabimisht. Një sekund, nuk është rasti i vetëm, se sigur ja keni marrë dorën të atyre shkresave gabimisht. Ku dërgon këshu, ndo një njoftim debije, personave të ndryshëm, pagueni një qikë se jeni debitore dhe... Malo, kujdes ku tja dërgon atë shkresën poshtë derës, malo, se do të hashtë i pari. Ne, në vazhdim, do t'ju njojim edhe me rastet tjera. Natë në mirë, falem deshë në ndoqë. Por shderës, jeni pak debitor. Natë në mirë, falem deshë, në nesër broma. Natë në mirë, u malo më falë se së të njojta.